Çdo vit shohim nxënësit tan me punime për herë më të mira, duke sfiduar kështu mungesën e kohës apo ngarkesën mësimore. Këto përvjetor të 101 të çlirimit të vendit ton, grupi i vajzave të tekstilit në bashkëpunim me mësuese Albiona Hoxhën dhe stiliste Matilda Mulhaxhia kaluan çdo parashikim tonin, duke ndërmarr diçka më të madhe. Këtë vit, vajzat tona paraqiten me kostume popullore të punuara nga vet ato, për të reflektuar se edhe pas 101 vitesh brezat e rinj nuk e lën traditën të vdes. Ju ftoj me gjithë krenarinë tonë të shihoni këtë koleksion kostumesh tradicional, të ndërtuar nga këndvështrimi një bote krejtësisht fëminore, për të punuar me shumë dashuri dhe përkujdesje.